Të dashur miq, mirë se vini në këtë takim të radhës të emisionit të përjavshëm Kolazhi Javor, aty ku si çdo javë dhe sot do të prezantojmë përmbledhje javore të emisioneve të ndryshme që kemi realizuar. Po fillojmë nga dita e hënë. Në emisionin ky është i dërguari im, Hoxha Nisrama, trajtoi ngjarjen kur hipokritët shpifën ndaj Aishës radiallahu anha, duke theksuar se kjo ishte një sprove madhe morale për umetin, një nga momentet më të ndjeshme në historinë islame. Derisa në emisionin Portret, Hoxh Sedat Islami trajtoi figurën dhe veprën e Shuaib Arnautit, duke theksuar kontributin e tij në fushën e dijes islame dhe rolin që ka pasur në ruajtjen e trashëgimisë dhe transmetimin e burimeve autentike islame. I ndjekim. Në këtë betejë pejgamberi alayhi salatu wasalam, domthonë në betejën e fisin Beni Mustaliq, pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka pas me vete gruan e tij Aishën radiallahu taala anha. Në disa raste kur është parapar që dalja të jetë më tepër si një ekspedite, por që ka mundësi të shndojë një konflikt për të kufizuar, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka marrë edhe gruan e tij me vete. Në një vend janë llogaruar, kanë dalur që ta kalojnë natën aty, që mos u thuj natën, nata i ka rreziqe veta, veçanërisht në Shkëtin, sepse kanë qenë afër Medinës. Por janë dalur që të pushojnë edhe pas një mëngjes vazhdoi udhëtimin drejt Medinës. Aisha radiallahu taala ka pas nevojë që të shkon të kryejë nevojat ose fiziologjike, do të shkon në lartësi atje ku është vendosur që të kryejë nevojat. Dhe ka shkuar atje dhe duke u kthy, domthonë që të futet prapë në atë barsën e saj, e të vazhdojnë me karavanin, rrugën, për shkak se tash ka qenë koha për të vazhduar tutjen në mëngjes. Aisha ka pasë, domthonë çaforën që ja ka dhënë motra saj Esmaja nuk e ka me vete, i ka ra dikun. Ato ka pasë amanet. Edhe është kthyer prapë me shku, domthonë me pa se ku i ka ra, mos i ka ra dikun rrugës. Dhe ata që kanë qenë të autorizuar që të kujdesen për Aishën radhiyallahu ta'ala anha, e kanë kapat barsën me vendos mideve. Aisha ka qenë shumë e lehtë edhe shpesh herë se kanë vret ata fare a është brenda apo nuk është brenda. Aisha ka nejtë të veni edhe ka thënë se vjen pejgamberi alayhi salatu wasallam. Mirë, pa të largu shumë edhe ai ka mbetë e vetmuar në Shkëtin. Ndërkohë, një nga ushtarët e kësaj ushtrie, Safwan ibn al-Mu'attal radhiyallahu ta'ala anhu, është vënuar për arsye të veta personale. Dhe ai tash ka ardhur rrugës për më kthy edhe ai në Medinë, por i vetmuar. E ka pa një grua, domthonë vetmuar, kanë subhanallahu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kjo thuhet në rast të fatkeqësisë, çka pas ka ndodhur, edhe ka ditë që kjo është Aisha radhiyallahu ta'ala anha. E ka ditë në bazë të konstruktit, edhe ka ditë në bazë të situatave dhe rrethana që ai ka lexuar se kjo është Aisha radhiyallahu ta'ala anha. E ka njoft Aishën edhe më herët, prandaj edhe ka ditë profesionalisht se kjo mund të jetë Aisha, për faktin se ka qenë gruaja e pejgamberit sa në udhtim me të, e ka ditë se domthonë vetëm ai mund të jetë kjo grua e vetmuar në Shkëtin. Shpif për familjen e pejgamberit alayhi salatu wasallam. Pejgamberi sa jo që dyshon në Aishën, po s'kishte me çka me reagu. Nuk kuptonte realisht pse ka ndodhur kjo. Edhe ajo është njëri, nuk e din të mshaftën pejgamberi alayhi salatu, nuk e din. Ai flet për të mshaftën, ai flet për gajbin, për atë që mëson Allahu te barekotaala. Për atë që ka mësuar Allahu xhalla wala. Por kur Allah nuk e informon, pejgamberi sa në këto çështje mbetet i rëndom sikurse ne. Ka prit, pejgamberi sa Aishës nëse ka diçka t'rrego, s'ka asgjë Rasulullah. Pejgamberi sa ka mbrojtur gruan e tij, po në shpirtin e tij ka mbetë një lëndim që ka pasur për tërtim, ka pasur për shërim. Dhe ka qenë situatë zëm me dinën e rrugës. Munafiqët kanë fol, pejgamberi sa i mërzitur, shokët e pejgamberit mërzitur. Kanë filluar disa dhe me ra viktima të këtyre thashëthëmeve, njerëz që s'kan qenë nga hipokritë, po ça janë diku pe tyne. Dhe situata është vështirësuar skajshmërisht. Aisha radhiyallahu ta'ala është smunga këtë gjendje, rreth ka radhë shtrat në ditë të mbrëmta, derisa domthon ka ardhur shpallja e Allahut azhjal, ku Allahu këtë ngjarje thot innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Ata që erdhën me këtë shpifje janë një grup mes në juaj. Don Allahu e quajti shpifje dhe kjo është argument se Aisha është e pastër. Pastaj e pastroi Allahu azhjal edhe në ajete të tjera vijuse. Hoxha Shuaib Arnauti është me prejardhje shqiptare.
Familja e tij ishin shpërngulur në Damask në vitin 1926. Nuk ishin familja e vetme, kishte edhe shumë të tjera. E kishin bërë këtë për shkak të ndryshimeve që ndodhnin, e cilat rrezikonin fenë dhe ngushtonin çdo ditë e më shumë hapësirën për zbatimin e saj. Sigurisht kanë qenë vendime të rënda të vështira, kanë qenë shkputje dhe ndarje të dhimbshme, si ajo e mishit nga eshtrat. Kjo ka bërë që kur të mos e harrojnë vendin e origjinës, të mos e harrojnë gjuhën dhe të mos e harrojnë traditat. 2 vite pasi zhvendosen në Damask, lind Shuaibi. Jetonin në lagjën Divanije, ku jetonin edhe familjet e 2 hadithologëve tjerë, Albanit dhe Abdul Kadrit. Hoxha Shuaib kishte një metodë të qartë dhe të qëndrueshme në punën e verifikimit, e cila pasqyrohej në pothuajse të gjitha librat që ai kishte verifikuar ose mbikëqyrur. Këtë metodë ai e shpjegonte shpesh në hyrjet e zgjeruara që vendoste në fillim të librave, të cilat përmbanin jo vetëm sqarimin e metodës së verifikimit, por krahas tyre kishin edhe një biografi të plot të autorit, një studim përgjithshëm për kitazi me librin, një përshkrim të detajuar të dorëshkrimeve të përdorura dhe shembuj prej tyre. Sipas Hoxhës Shuaib, verifikuesi i vërtet nuk e kufizon punën e tij vetëm në nxjerrjen e tekstit të saktë, ashtu siç e ka shkruar autori, por ai shkon edhe më tej, duke ndjekur idetë e autorit, duke analizuar pohimet dhe argumentet e tij dhe duke treguar aty ku autori mund të ketë gabuar ose mund mos ja ketë qelluar. Vlerësimet për punën e Hoxhës nuk kanë munguar kurrë. Hoxha Muhammed bin Lutfi Sabag, duke folur për të, ka thënë: tani për tani, unë nuk njoh diko që mund të jetë më i ditur dhe ta ketë shërbyer hadithin më shumë se sa Hoxha Shuaib Arnauti. Doktor Beshad Awad Maruf, cilin e cituam që ka bashkëpunuar me Hoxhën tonë, duke folur për punën e tij në verifikim, ka thënë: ai ka qenë dietar i aftë që i largohej famës, i Zotit për të kapërcyer vështirësitë, impreht në sqarimin e gjërave të paqarta dhe i aftë që të vështirën ta bëj të lehtë. Sot ai është kalorësi i kësaj fushë të ndërlikuar që e njeh në thellësi dhe në hollësitë e saj. Në emisionin Kopshti i Devotshmërisë, Ilir Ademi kishte të ftuar Hoxhën Ahad Durguti, i cili trajtoi temën mbështetja në Allahun, duke theksuar rëndësinë e besimit dhe dorëzimit te Zoti si burim force, qetësie dhe udhëzim në jetën e përditshme. Kurse në emisionin Bukuritë e Islamit, Hoxh Mirësim Aliqi trajtoi temën toleranca, bukuria e pakontestueshme e Islamit, duke nxjerrë në pas se Islami promovon respektin, mirëkuptimin dhe harmoninë ndërmjet njerëzve, duke paraqitur tolerancën si një nga vlerat më të larta të fesë islame. Mbështetja tek Allahu i lartësuar është njëra prej gjërave më të rëndësishme në jetën e besimtarit. Madje është fryti më i dukshëm i besimit. Pra, një besimtar i cili e ka besimin e tij të drejtë dhe të saktë, e ka të plotësuar mirë, mbështetja tek Allahu i lartësuar është njëra prej rezultateve kryesore apo si frytet kryesore që dalin prej besimit. Për këtë arsye është tepër e rëndësishme që besimtarit mësoj për këtë koncept, që në origjinal apo siç e përmend Allahu në Kur'an është tawakkul,
e që ka të bëjë me një mbështetje të zemrës tek Allahu i Lartësuar, mirë po pa u shkëputur nga veprat apo shkaqet të cilat na e mundsojnë arritjen e synimeve tona. Për këtë arsye është tepër e rëndësishme që ta kuptojmë drejt mbështetjen tek Allahu i Lartësuar në dritën e ajeteve të Kuranit, në dritën e fjalëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilat shërbejnë si guid se si duhet besimtari ta organizojë jetën e tij, edhe si të përballet sikurse në suksese, gjithashtu edhe në dështime. Qysh para krijimit, Allahu i Lartësuar e ka caktuar riskun e secilit. Dhe pa e harxhu, pa e shpenzu, pa e konsumu riskun cilin e ka caktuar Allahu i Lartësuar, nuk ka mundësi as të vijë vdekja. Gjë për cilës friksohen ata cilët lidhen fort për shkaqe, jo për Zotin e shkaqeve. Gjithashtu Allahu i Lartësuar ka caktuar në lindje, pra para se të lind, duke qenë akoma në barkun e nënës, i ka caktuar secilit fëmijë pra fatin e tij, do të jetë i mirë, do të jetë i lumtur, sasinë e riskut që e ka. Për këtë arsye, nëse njeriu pra i kupton tërësinë e haditheve dhe futet brenda këtyre teksteve, atëherë e sheh që tevekuli është rrjedhë e natyrshme, pra mbështetja tek Allahu i Lartësuar është një rezultat i natyrshëm i vetdijes së lartë të një besimtari në raport së pari me tërësinë e argumenteve fetare, po pastaj edhe me njohjen e Zotit. Njeriu pra është qenia e cila afektohet nga ndryshimet, nga rrethanat, nga qenie tjera, nga njerëzit tjerë dhe kështu me radhë. Dhe shumë e natyrshme që ta afektohet, është shumë e natyrshme që ketë probleme, është shumë e natyrshme që të ketë dhe ankth në situata të ndryshme, në veçanti në kohë luftrash, në kohë pandemisht nga e cila kaluam elhamdulillah. Pra në rrethanat e tilla është shumë e natyrshme që të ketë probleme të tilla. Mirë po, besimtari i cili është i mbështetur tek Allahu i Lartësuar i përballon shumë më lehtë këto. Pra në situata kur njerëzit tjerë rëndom kalojnë në depresion, apo kalojnë në kriza psikologjike, apo kalojnë në ankth, besimtari e di që gjithçka është e caktuar nga Allahu i Lartësuar. Dhe gjithçka që ndodh nuk do të mund të ndodhë të ndryshe vetëse në formën dhe mënyrën siç e ka caktuar Allahu i Lartësuar. Njëkohësisht e din që pa marrë parasysh ndryshimit të rrethanave, nëse do t'i ndryshonte rrethanat e parandodhjes së situatave të palakmueshme, përsëri nuk do të ndryshonte rezultati, bazuar në hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili na mëson që ajo që të ka godit nuk do të mund të shmangej pa marrë parasysh rrethanave. Toleranca është vlerë më e shtuar se sa thjesht lehtësia. Kuptimin që përveç do thotë bukurisë e lehtësisë, toleranca përfshin në vetë edhe bukuritë e tjera. Për shembull, kur dikush është tolerant, në të vërtetë është duke e pasur një sjellje të pjekur ku ka edhe lehtësi, edhe mëshirë, po edhe moral, në kuptimin e ndryshëm, për shembull moralin e faljes, moralin e gëlltitjes së hedhnimit e kështu me radhë. Ndaj toleranca për të cilën kemë folur sot është një vlerë që mund të përkufizohet si sjellje pjekurie, ku në raport me dikë ose në raport me diçka ti shpërfaq lehtësinë edhe mëshirën, donse njerëzit nuk e presin atë. Saktësisht është një situatë e caktuar ku ti mund sillesh më ashpër, mund sillesh më vrasht, mund sillesh më në përpikmëri duke kërkuar diçka më saktë ose më ashpër, ndërkohë domethënë ti e shpërfaq një kulturë tjetër që ka të bëjë domethënë me lehtësi dhe mëshirë, e që është domethënë me një fjalë tolerancë. Që i dua Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thonë kësaj: "Men asaba min hadhihi al-qadurati shay'an falyastatir bi sitrillah." Kushdo që prej juve që përlyhet me ndonjë prej mëkateve që nuk bën në publik, bën me fshehurazi si mëkate. Kushdo që përlyhet me këto mëkate të ndyta, ai le të mbulohet me mbulesën e Allahut. Kuptimin që nëse se ka pa kurkush, le të pendohet, le të përmirësohet, mos ta bëj publik, do thotë mëkatin e tij. Thotë kushdo që është përly me një prej mëkateve të ndyta, le të mbulohet me mbulesën e Allahut. Fa innahu man yubdi lana safhata nuqimu alayhi kitab Allah. Nga që kushdo që vjen edhe shpalos pendimin e tij për mëkatin që ka ligj, ka kod për atë mëkat. Do thotë mëkat që nuk mjafton thjesht të pendohesh, po edhe ndëshkohesh që në këtë botë. Thotë kushdo që shpalos, do thotë për lymjen e tij, pastaj ne do ta zbatojmë ligjin kundrejt atij njeriu.
edhe toleranca domethënë e sforcon durimin. Kuptimin që ndoshta ndonjëherë tregohesh durimtar, mirë po thjesht në raport me diçka që aty e ki kufinin e durimit. Ndërkaq toleranca është edhe një dozë e shtuar e durimit, ku u jep njerëzve më shumë mundësi, u jep njerëzve më shumë i relakson për mos me qenë të frustruar prej përpikmërisë tonë ose pivrasisë tonë e kështu me radhë. Sigurisht që e shënon Imam Tirmidhiu, shërbojnë të hadithi o sahih prej Abu Hurajrës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Inna Allaha yuhibbu sam'a al-bay'i wa sam'a ash-shara' wa sam'a al-qada." Allahu e do t'jeni tolerant kur shitni, t'jeni tolerant kur bleni, edhe t'jeni tolerant kur gjykoni. Jo të gjykoni jashtë ligjit, jo të shkelni ligjet, jo të ignoroni ligjet. Mirë po, nëse në situatë caktuar me ligje parashën një formë tolerance në raport me një gabim, në raport me një sjellje, me i dhënë njerëzve më shumë mundësi se sa thjesht domethënë me e zbatue në përpikmëri domethënë një parimësi e cila ndoshta për njerëzit mund të jetë edhe ngushtësi. Në emisionin Në thellësitë e surës El An'am, Hoxha Enes Goga trajtoi temën arroganca, iluzioni dhe durimi profetik, duke shpjeguar se si këto tre elemente lidhen me sfidat morale të njerëzve dhe me shembullin e durimit të profetit alayhis salam përballë kundërshtimeve dhe arrogancës njerëzore. Derisa në emisionin Gratë në Kur'an, Ilira Demi dhe Hoxh Ferit Piku trajtuan temën të krijuar së bashku, duke theksuar rolin e grave dhe burrave në planin hyjnor, bashkëpunimin në familje dhe shoqëri, si dhe rëndësinë e respektit dhe barazisë sipas mësimeve islame. Njeriu është peng i veprave të veta, secili mban përgjegjësi të kryejë detyrat e tij dhe t'jap kontributin maksimal për vendin ku jeton. Në thelb, çdo njeri duhet ta shkruajë sa më bukur veprimtarinë e jetës së tij. Për këtë temë kemi biseduar me Hoxhën Ekrem Avdiu në emisionin E Thëna e Pathënë. Edhe ajetet e kaptinës An'am zbritën pikërisht në periudhën kur pejgamberi alayhis salam ishte në Mekë. Pejgamberi alayhis salam në këtë periudhë, në vazhdimsi, është përballë me kundërshti të fortë. I kanë rezistu pejgamberit alayhisalatu wassalam edhe ata të cilët kanë qenë të arsyeshëm, edhe ata të cilët ishin të padijshëm. Prandaj kjo është një periudhë e rezistencës intelektuale nga elita dhe paria e kurajshve. Ndërsa kur fillojmë dhe analizojmë mohimin dhe kundërshtimin e idhujtarëve të Mekës që ata i bën pejgamberit, Kur'anit dhe kësaj thirrje, do të dalim me këto rezultate. Ata e mohonin Kur'anin dhe pejgamberin alayhis salam, disa motiv e kishin inatin e tyre, disa të tjerë e mohonin dhe e kundërshtonin dhe i rezistonin thirrjes së pejgamberit alayhis salam. Motivi i tyre ishte për shkak se ata dëshironin ta ruanin statusin e tyre që ata e kishin në shoqërinë e tyre, në veçanti ata që ishin elita, ata që ishin prisat e shoqërisë mekase dhe ata të cilët ishin të pasur. Brenda këtyre ajeteve, nga ajeti 25 deri tek ajeti 28, dëshiroj të ndalem tek disa fjalë që janë brenda këtyre ajeteve e që janë më rëndësi. Fillimi i ajetit 25, Allahu dhul Jalal thot: "Wa minhum man yastami'u ilayk", dhe ka prej atyre idhujtarëve të Mekës të cilët ty të dëgjojnë. Është shumë më rëndësi në Kur'anin famlar, nga aspekti leksikor, shumë herë përdoret kjo folje, dëgjojnë. Është shumë më rëndësi këtu të bëjmë një spjegim dhe një qartësim shumë të rëndësishëm. Kur i lexojmë ajetet e ngjashme, ka prej atyre që ty të dëgjojnë, ka prej atyre që dëgjojnë vargjet dhe thirrjet e Kur'anit. Të dashurit e mi, këtu nuk është fjala për atë dëgjimin fizik, nuk është fjala për shqisen e të dëgjuarit. Por, këtu ka diçka më tepër se sa dëgjimi fizik. Këtu flitet për procesin e njohjes. Misionit pejgamberit plot 23 vite ka edhe mrekulli të cilat kanë ndodhur e ata kanë qenë prezent, i kanë pa dhe i kanë përjetuar ato mrekulli, por në fund
prap kanë vendosur me mohu të vërtetën. Sikur sot ka shumë argumente, prova dhe dëshmi madje dhe mrekulli që e faktojnë dhe dëshmojnë të vërtetën e Islamit, por ata që nuk janë të sinqert, ata që nuk janë të hapur, po kanë vendosur të jetojnë të mbyllur, prap fund e nuk e pranojnë të vërtetën. Përjetimi i të vërtetës pas vdekjes është interesant, domethënë ajetet të cilat i lexuam kur ata ballafaqohen me zjarrin e xhehenemit dhe kur e shohin vdekjen, që në vdekje ata e kuptojnë mashtrimin e tyre, që në vdekje e kuptojnë humbjen e tyre, që në vdekje e kuptojnë se kanë jetuar të vetë mashtruar dhe dështuan. Është shumë vonë kur ata dalin dhe paraqiten para zjarrit të xhehenemit, dhe këtu është interesant se Kurani, domethënë në këtë rast ajeti 27, neve na përshkruan keqardhjen e madhe që këta kanë me përjetu kur dalin para zjarrit të xhehenemit, por kjo keqardhje dhe ky pendim i tyre është i padobishëm nga këta besimtarët. Kur themi që është ajo e nështruar ndaj burrit, parsisht në themi ajo është e nështruar ndaj Zotit të saj, ndaj krijuesit të saj. Çdo krijesë është e nështruar ndaj krijuesit të saj. Mirë po, nëse shikojmë sidomos disa porosi profetike që i drejtohen grave, nga statusi dhe nga specifikat që kanë, profeti Muhammed a.s. i fton gratë që të luajnë rolin e tyre amortizues, zbutës, që t'i binden bashkëshorteve të tyre, pra burrave të tyre, se mos bindja, sidomos e një nëne, e një zonje shtëpie, e prish gjithë sistemin e shtëpisë. Kështu që të gjitha hadithet ne duhet të shikojmë në funksion të së-tërës, në funksion, pra jo thjesht ajo i bindet një burri, verbrisht atij, por ajo e bën këtë gjë pikërisht për të ruajtur familjen e saj, për të ruajtur këtë lidhje mes bashkëshortit dhe bashkëshortës, sepse natyra e saj është e veçantë dhe roli që duhet luaj bashkëshortja dhe gruaja është roli i veçantë. Dhe njerëzit po mundohen të dalin nga natyra e tyre sepse thonë se duket sikur dikush e ka bërë me hile. Pse duhet ta bëjë diçka të tillë? Kjo është djallëzore, sepse djalli këtë objektiv ka patur që në fillim, unë do ta nxjerr njeriu nga natyrshmëria e tij. Do ta bëj atë të pakënaqur me krijimin e tij, të pakënaqur me botën e tij. Ai është objektivi final i djallit mallkuar. Nëse gratë nuk janë të rahatuara me ato që ka dhënë Zoti, dhe gjithmonë do ta shikojnë veten e tyre si viktimë, që dikush ja bën me hile, dhe për këtë arsye po tentojnë të shkojnë në ekstremin tjetër, unë përmenda që ato do të shkatrojnë veten e tyre, familjen dhe gjithë shoqërinë. Dhe për fat keq po shkojmë drejt kësaj. Prandaj kur themi që roli i nënës, i gruas është specifik, është vendimtar, dhe ato që mund ta bëjë një nën, që mund ta bëjë një bashkëshortë, një grua, një motër, nuk mund ta bëjnë burrat. Dhe besimtari është i bindur që kur nuk do zgjidhte për veten e tij diçka më të mirë se sa Zoti zgjedh për krijesën e tij, pra personalisht. Njeriu mund të ketë fantazi, mund të ketë imagjinata, po sikur të isha kështu, po sikur të isha ashtu, nëse është në niyetin e mirë, sikur të kisha pasuri më shumë, sikur të kisha dituri më shumë, sikur të kisha, thënë, këtë mundësi apo atë mundësi, nëse është në niyetin e mirë, kjo nuk ka problem. Po jo në niyetin që po mos kisha qenë unë burr, apo mos kisha qenë unë grua, sepse kjo është të dalish jashtë caktimit. Pa jo në jetën e pakënaqësisë, e refuzimit. Të dalis nga një kategori në një kategori tjetër. Sikur më thënë, po sikur të kisha qenë unë profet, po sikur të kisha qenë unë engjëll, s'ke pse shkon në imagjinat, po ti brenda asaj që të ka krijuar ty Zoti, ti mund të kishe fantazi apo imagjinata për mirë në aspektin e mundësive. Nëse njeriu e përmend edhe një herë, nëse njeriu mendon që do kishte zgjedhur për veten e tij diçka më të mirë, nëse ai nuk është i rahatuar me veten e tij, nuk është i rahatuar me ato që Zoti e ka krijuar, atëherë ky njeri kur nuk mund të bëj hajër. Pse? Se do të jetojë gjithmonë gjithë jetën e tij me këtë kompleks. Do të thoja se jeta është libër i hapur për njeriu. Ndërsa njeriu vetë ka mundësi të jetë libër i hapur apo i mbyllur. Do të thonë të jetë i çastshëm, i lexueshëm apo jo. Ndërsa jeta është libër, madje libër i cili përfshin çdo gjë. Mendoj Allahu na i ka dhënë dy libra kryesor, nëse bën ta themi kështu, na ka dhënë Kur'anin,
që është tibjanun li kulli shej, sqarim për çdo gjë. Po na e ka dhënë edhe jetën si mundësi e artë e mbushur me përvoja të shumta të lloj-llojshme prej cilave ne kemi mundësi që të mësojmë. Edhe padyshim që çdo çast i kaluar në jetë dhe çdo punë, çdo përballje me situata, me rrethana, me sfida, me sprova të caktuara, padyshim që është mundësi mësimi për njerëzit, por jo do e mos të gjithë mësojnë, për arsye se ka njerëz që i jetojnë jetën me të gjitha momentet e saj, megjithatë nuk përfitojnë prej tyre dhe nuk mësojnë prej tyre. Jeta mbetet mundësi për të mësuar, për të njohur gjëra, për të njohur njerëz, për të lexuar, menoj, shkatësia ose ndër shkatësitë më të mëdha që t'i jep jeta, është edhe aftësia për t'i lexuar njerëzit. Dhe jo në atë kuptimin asaj fantazisë që thonë për t'ua lexuar mendjet njerëzve e kështu me radhë. Nuk është qëllimi, mirë po me kalimin e kohës ti e kupton, krijohen disa korniza ose krijohen disa shablone që i kupton njerëzit ndoshta edhe paraprakisht. Mbas të qasjes, mbas të paraqitjes, mbas mënyrës së të folurit, mbas shprehjeve, edhe pse edhe në këtë rast, edhe me përvojën jetësore, njeriu dhe mund të gabojë gjithsesi, mirë po menoj që megjithatë në mas të madhe bëhet më i saktë. Librin e jetës e shpërfillim, nuk e lexojmë, nuk nxjerrim mësime, jeta kalon, i bojmë 50 vjet, 60 vjet, i çelim syt po bëhet vonë. Tash unë moshën 50 e sa vjeçare, me thonë, ti kisha shfrytzu kohën, kur kam qenë i ri me e bo këtë punë. A mund të kthehem edhe njerë? Jo, s'mund të kthehesh. Tash ti jetën e thjesht s'mund të kthehesh edhe çuditemi kur Zoti na thot, kur do të ringjalleni, do të thoni o Zot më kthe edhe njerë, po Zoti nuk do t'ju kthej edhe njerë, edhe ne themi, pse Zoti mos më ia dhon edhe një mundësi njeriut. Po ti vetë nuk je ka jep vetës mundësinë e dytë. Më të dashurve tu nga njerë nuk ja jep mundësinë e dytë. I thu ke gabu, me mu mur fund çdo gjë. Andaj, për mos me ardhë deri te ajo keqardhja e skajshme me lyp mundësinë e dytë, pa e pas rastin me e marr, është mirë që jetën për i librit jetës të marrim mësime. Edhe ajo e dyta që po duan me thonë, pavarësisht a e pati qëllimin me mpyet, po mendoj se është e rëndësishme ta themi, atë librin që ne po e mbushim me veprat tona, pavarësisht se tjetër kush merr shënime, po janë të dhënat tona aty, atë libër do të përballemi me çdo detaj, me çdo pikë dhe presje të tij. Në vijim juftojmë të ndjekim temën e radhës që e trajtuam këtë javë në emisionin Këndi i Diskutimit. Ndërkaq në emisionin Popujt e Kuranit, Hoxh Muhammed Dermaku trajtoi temën Jusufi a.s. në Egjipt, duke analizuar jetën e tij, sfidat që përballoi dhe mësimet morale dhe shpirtërore që nxjerrim nga durimi, besimi dhe mençuria e tij në rrethana më të vështira. Nuk do të jetë nacionalizëm fare. Pse të jetë nacionalizëm? Për arsye se një pjesë jo e vogël e njerëzve këtë punën e nacionalizmit e manifestojnë me një dozë të shtuar sa që kalon edhe në shovinizëm, edhe kalon në urrëtitjen e tjetrit. Por megjithatë këtë nuk dua ta bëj temë, mbase edhe është e rëndësishme të bëhet temë, po unë po dua të them kështu. Si me dashur vendin? Nëse jemi atë dhe dashës, si e don vendin? Po, nëse jemi atë dhe dashës edhe patriot, edhe çfarë do lloj shprehje e cila e ka vendin këtu në këtë bisedë. Do të ishte për keqardhje nëse patriotizmi ynë dhe dashuria jonë do të manifestohej vetëm në këta tre jubilej, që i bie 5 ditë në vit. 28 nëntor, 17 shkurt, 5-6-7 mars. Ku janë 360 ditë të tjera të vitit. Edhe a është atë dashuria jonë e dëshmume, vetëm nëse i varim flamujt, që realisht është praktike dhe është protokoll i festave të ndryshme që të stolisen edhe ndërtesat, edhe rrugët, edhe kështu me radhë me flamuj përkatës. Ama është kryesorja, a e kemi përmbush obligimin edhe detyrimin, borxhin cilin ja kemi atdheut edhe ja kemi rrethit edhe shoqërisë edhe kombit, a e kemi përmbush nëse e lëm vetëm në nivelin e simbolikës, padyshim që jo. Atë sa njerit, për shembull, nuk mundesh me i ndihmu, po mundesh me ia dash të mirën. Edhe nëse ja don të mirën,
ti e konfirmon të qenit tonë musliman. Se kështu thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duaja u, dëshiroja u tjerëve, atë që ja dëshiron vetës, do të jesh musliman. Bani mirë fqinjet, do të jesh besimtar. Do të thonë janë udhëzime këto që Kretë kjo përkthehet edhe në suaza më të gjera. Po dua të them Bujar me këtë se gjithë këto citate, ajetet shumëta, hadithet panumërta, gjithë kjo etikë, të cilën Islami e ka strukturuar jashtëzakonisht bukur, të gjitha këto janë në shërbim të kultivimit të atëdashurisë dhe patriotizmit. Edhe për këtë arsye, pastaj unë them, edhe e ndi vetën shumë komod në këtë deklarat, unë si besimtar musliman, e kam një motiv shtesë për me dashtë këtë vend, edhe e kam një motiv shtesë brenda mundësive të mia, me ju ndihmu njerëzve, ose të paktën me jau dashtë mirën edhe me jau rejtë të keqë. Në radhë të parë, feja e promovon vetë mohimin. Të edhin besime islam me të gjitha manifestimet e ti, edhe ato shpirtërore, edhe ato të përkushtimit formal që është ibadeti, edhe ato intelektuale, kështu me radhë, e lufton egoizmin. Egon njerëzore, Islami e lufton fuqishëm. Jo që e lufton deri në zhbërje, për arsye se ajo është pjesë e qenjes tonë dhe s'ka mundësi të zhbëhet. Mirë po e lufton deri sa e shtyp, deri sa të fut atë nën kontrollin tonë. Pra njeri i mirë llogaritet ai, jo ai që s'ka ego, se është e pa imagjinueshme, por ai i cili egon e vet e ka nën kontroll. Ai që egon e vet e ka nën kontroll, pastaj kur flet, ai e flet të vërtetën edhe nëse nuk është në përputhje me atë që egoja e tij insiston. Pra, besimtari musliman e flet të vërtetën edhe atëherë kur mundet me i ra keq. Kur e jep kritikën, nuk e jep kritikën me mlef. Besimtari e urren gabimin, po jo detyrimisht. Jo detyrimisht. Kur them jo detyrimisht, nuk përjashtohet mundësia edhe tjetrës. Mirë, po jo detyrimisht me e urrejt atë që e ka bo gabimin. Allah thot kësisoj, ne i mundësumë wa kadhalika mekkenna li Jusufa fil ard, wa li nuallimahu min ta'wilil ahadith. Kësisoj, ne e bëm Jusufin që të ketë pozit në tokë, dhe ati më vonë edhe do t'i mësojmë komentimin e ëndrave, që ishte një mjeshtri e rrallë e kërkuar dhe njerëzit kishin nevojë që ato ëndra të tyre kur të komentojnë të dinë t'i japin orientim, pra kur shihen fakt, të dinë t'i komentojnë dhe t'i japin orientim, sepse ëndrat shpeshher janë paralajmërime, ëndrat janë profetësi. Nuk them se çdo kush që sheh ëndër është e ka këtë profetësi, nuk them se çdo ëndër që mund ta shohin edhe njerëzit e mirë është ëndër që mund të tregojë diçka për të ardhmen, por në shumë raste ndodh që ëndrat kanë profecinë vetvete, pra tregojnë, japin sinjal për diçka që mund të sillet rreth teje ose rreth ndonjë çështje që për ty ose për popullin është më interes të dihet dhe të kuptohet. Jusufi që do të kërkoj pushtet, është kalit me pushtetin. Madje, Jusufi a.s. Do të kërkoj po atë pozit që e ka gjetë në shtëpin, në pallatin në cilën urritaj së fëmijë. Dhe kjo është shumë interesante, kjo është shumë mësim dhe nëse për ne si ngjarje se a bën të kërkohet pushteti apo duhet që atë ta japin shoqëria. Në këtë rast, pra, të kem këtë parasysh. Mos të harrojmë, Jusufi a.s. në moshë 17 vjeçare, e tutje i jepet pozit e lakmueshme në familjen, po e them mbretërore ose familjen qeveritare. Mirë po, jeta është jetë. E aq më tepër kur aty është një grua e bukur, e cila grua ka për burr një njeri që mund të ketë qenë i paaft që të jetë bashkëshort i saj në kuptimin praktik të fjalës, pra ka qenë impotent. Në anën tjetër, Jusufi a.s. ishte bukuria e botës në gjysmë. Derisa Jusufi a.s. ishte pajisur me moral të lartë, atëherë vjen një moment kur وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
El murawada që përmendet këtu në këtë fjalë thot në këtë verset kuranor, gruaja në pallatin e cilit ky urrit, pra gruaja e Azizit, Aziz ishte fjala e ministrit, jo që ishte emri i tij, kjo gruaja pra pretendohet ta ketë pas emrin Zulejhaja, dashurohet në Jusufin. Dhe në një moment ajo ka qenë më se e sigurt që një gjë e tillë do të përfundojë siç ajo ka dashur, wa ghallaqatil abwab, dhe i ka mbyllur të gjitha dyert. Ai në moment të parë tha ma'adallah, mbrojtja Allahut qoftë mbi mua. Innehu rabbi ahsana mathwai, është marrë, është turp për mua. Ky personi, pra ministri, është një njeri, zotnia jam pra, është një njeri që më ka bërë mirë dhe më ka strehuar mirë. Innehu la yuflihu adh-dhalimun, kjo është padrejtësi, nuk bën që të bëjnë padrejtësi sepse të padrejtit nuk shpëtojnë. Vijojmë tutje të dashur miq me emisionin Kolazhi Javor dhe do të sjellim tani për mbledhjet e radhës dhe të fundit për këtë takim në emisionin Rinia me sfidave dhe besimit. Ali Dizdari dhe Hoxh Mustafa Tërniqi trajtuan temën rinia dhe prindrit, duke theksuar rolin e familjes në formimin moral dhe shpirtëror të të rinjve, respektin dhe detyrimet ndaj prindërve sipas mësimeve islame, si dhe sfidat që përballen të rinjët në rrugën e besimit. Ndërsa në emisionin Fjala që udhëzon, Hoxh Gentian Mara foli për ndjesinë e besimtarit kur rrethohet nga shoqëria e keqe, duke theksuar sfidat morale dhe shpirtërore që lindin nga presioni të tjerëve dhe rëndësia e qëndrimit në vlera dhe besim në çdo situatë. Vet Allahu Gjelle Gjelalu në Kur'anin famëlar thot: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Zoti yt e ka caktuar në formë të prerë dhe ka urdhëruar që mos adhuroni tjetër kënd përveç atij, përveç Allahut xhele xhelalu i cili na krijoi. Dhe prindërve t'ju bësh mirë. Pra të sillesh mirë me prindrit. Që do të thotë menjëherë pas adhurimit më madhështor që bën një njeri, pra vetë muslimani, besimtari në jetën e tij fetare, të adhuroj Zotin një pa i shoqëruar atij shok, me njëherë pas ti urdhërimi madhor vjen respektimi i prindërve. Tani lind pyetje, po pse kaq shumë duhet respektohet ose kaq shumë jep rëndësi feja islame prindërve? Po, kaq shumë, përse? Sepse do të vijë një ditë dhe njerëzit nuk do ta kuptojnë konceptin prindëror ashtu siç duhet. Respekti i prindërve në islam nuk lidhet thjesht me një normë nga normat e tjera, me një respekt të përgjithshëm ose respekt reciprok siç bëjmë me njerëzit e tjerë, por po bëhet fjalë për një koncept të veçantë në fenë islame dhe duke qenë se është rënditur menjëherë mas adhurimit të Zotit dhe është rënditur bashkë me njëshmërinë Allahu xhele xhelalu me thelbin e fesë islame, atëherë bëhet fjalë për bindje. Ashtu sikur do t'i bindemi Zotit, menjëherë në raportin njerëzor do t'i bindemi prindërve. Pra respekti kundrejt prindërve lidhet me bindjen. Dhe rënditja që ka ardhur në ajet flet pikërisht për bindjen. Bindje ndaj krijuesit, bindje ndaj prindërve. Dhe ky është koncepti i cili feja islame i jep aq shumë rëndësi, e zmadhon madje aq shumë sa siç përmendëm, nuk është thjesht një respekt, nuk është një normë nga normat e tjera, por është bindje e vërtetë. Edhe prindrit janë shkak për largimin e fëmijëve të tyre. Përse? Sepse ndoshta shumë prej prindërve nuk i kuptojnë fëmijët e tyre. Shumë prej prindërve duan që të veprojnë fëmijët e tyre, të veprojnë gjithçka që ata thonë dhe ata mos kenë fare zgjedhje në jetën e tyre. Prindi është ai i cili duhet të formojë, duhet të ndërgjegjësoj, është ai i cili duhet të suportojë, duhet të investojë madje tek fëmijët e vet, por nëse një fëmijë ka dëshirë, bie fjala, të bëhet një mjek shumë i mirë, ai thotë jo, ti do bësh historian sepse kështu dua unë. Ose ndoshta ti je shumë i aftë, mësuesit kanë dëshmuar për ty që ke një inteligjencë shumë të lartë, por unë nuk kam dëshirë që ti të vazhdosh shkollën e lartë,
dhe master dhe doktorat pas shkollës së lartë, sepse më duhesh mua tek oborri im, tek familja ime, më duhesh me punu tokën. Penalizon në një formë. Pra, penalizon fëmijën e vet sepse ndoshta prindi vet nuk ka një formim të mirë. Me ardhin e profetit alayhi salatu wassalam, gjërat ndryshuan. Ekuilibrat shkuan nga e mira, dhe e mira është gjithmonë fitimtare edhe nëse është e vetme. Siç thot Zoti xhelle xhelalu, "Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil, inna al-batila kana zahuqa." Thuaj, erdhi e vërteta dhe u zhduk ose u mposht e kota, me të vërtetë që ajo e kota ka qenë e përbuzur, që është e vërteta. Pra edhe nëse do të jetë shumicë e kota, mbetet sërish si diçka kalimtare, si diçka e përbuzur edhe nga vetë pasuesit e të kotës. Për shembull, arabët nga shembujt e çuditshëm që kishin në idhujtarinë e tyre, ishte edhe ndërtimi i idhujve prej hurmave të Arabisë. Pra ndërtonin atë statujën e idhullit me hurmat e Arabisë, dhe thot kur i kaplonte uria, kur nuk dinin, nuk gjenin se çfarë të hanin, nisin dhe hanin Zotin të cilin e ndërtuan me duart e tyre dhe të cilin e adhuronin. Pra, këtu erdhi Islami, por erdhi si diçka e huaj, si diçka e re. Pra çdo gjë e re, për momentin konsiderohet e huaj. Çfarë nënkupton i dërguari i Zotit alayhi salatu wassalam do të rikthehet Islami si i huaj? A nënkupton vallë pjesën numerike? Në pjesën e parë të misionit trajtuam se Islami nuk ka patur të bëjë me pjesën numerike për gjatë gjithë historisë së tij, edhe për balljet më të mëdha. Asnjëherë, domethënë, në shumicën e rasteve muslimanët nuk kanë qenë në epërsi numerike. Asnjëherë. Ndoshta gjithmonë kanë qenë më të pakët në krahasim me pjesën tjetër të kundërshtarëve të tyre, po themi, pa dashur të cënojmë askënd, të kundërshtarëve të tyre. Mirë po, do të rikthehet Islami tashmë si i huaj, çfarë nënkupton? Do të thotë se muslimanët do të bëjnë hapa pas. Do të thotë se Islami tek këta ndoshta nuk do të jetë ai prioriteti i parë. Profeti alayhi salatu wassalam thotë, nuk ju friksohem ose nuk friksohem për ju varfrinë. Nuk friksohem për ju varfrinë, domethënë se do ju mundoj varfria, por friksohem për ju pasurinë, se do ju hutoj pasuria. Pra, shikoni të nderuarit e mi, se cili është koncepti i Islamit në ato që ghuraba. Sahabiu e pyet dhe i thotë, o i dërguari i Allahut, cilët janë ghurabat? Kush janë të huajt? Në çdo kohë ka të huaj. Shkosh sot në për xhamit tona, që është e vërteta në vendet islame po flasim, dhe nuk po flasim për namazin e xumas, por për detyrat e tjera siç janë 5 kohët e namazit. A nuk janë realisht pakic? A nuk janë të boshatisura thuaj se xhamit tona? Të dashur miq, me këtë përmbledhje javore të temave që trajtuam në kanalin ton, përmbyllim edicionin e sotëm dhe ju falenderojmë shumë që qëndruat me ne gjatë këtij takimi. Faleminderit shumë, mirëmbëjtje.